Më 25 korik, Lëvizja Socialiste për Integrim do të mbledh konvent të komtare ku pritet edhe rikëthimi i lirë metës pas mandatit 5 vjeqarë në presidencë. Ish deputetja e LSI, Silva Caka, të regon se qëfar po ndodhë në këtë parti gjatë këture mojve para konventës. Sigurisht që takimet janë intensifikuar, njerëzit janë duke u riorganizuar për qështje të brëndshme organizative. Në na duhet një angazhim i plot, i mirëfilt, i strukturave dhe dhe të rrimisht që konventa shërben pigrisht për, për këtë gjë. Për të i rikëthimi të metës, Si pas cakës, në LSI nevojitet një rifreskim i të gjithë strukturave drejtuese në funksion të përgatitjeve për zgjedhjet e ardhshme lokale. Pisa me madhe drejtuesve të forumeve apo uh, edhe uh, organet tjera drejtuese, uh, qoftë edhe kryesia praktikisht janë të komanduar, sepse a fatet tash kanë kaluar. Dhe do duhet që të ketë një rifreskim të këtyre strukturave. Me gjitha të do të ketë një vendim lidhën me këtë gjë edhe në konvent. Protesta e shtatë korikut pritë të jetë një, tjetë një tjetër moment i konsolidimi të bashkëpunimi të LSI nuk do të jemi aty vetëm figurativisht absolutisht do të jetë gjithë lëvizja gjithë kupola lëvizja socialiste për integrim dhe të gjithë strukturat e lëvizjes socialiste për integrim në të gjitha qarqet